Be seated. Jucați mântule-ne. Yes, Your Honor, to update on what you asked about. Prokurore, për përditësim, lidhur me atë që kërkua që t'jepni një përgjigje, duam t'ju them që seansa përgatitore dëshmitarit nuk përfundon dot më përpara në mënyrë të tillë që të mund të përfundojmë, kur të përfundojmë këtë dëshmitar, fillojmë me dëshmitarin tjetër. Gjykatës në rregull. What is your best estimate on the balance of your... Gjykatësi, sa kohë ju duhet për këtë dëshmitar? Prokurori, besoj që të përfundoj në deri në ora 12 besoj këtë seancë. Gjykatësi, besojmë që nesër nuk do kemi dëshmitar. Me ç'duket. Kështu që do bëjmë një seancë të shkurtër për gjendjen gjyqësore të çështjes në orën 2:30. Kështu që mund të diskutojmë nesër se ku po shkojmë, në mënyrë të tillë që të dimë domethënë se çfarë situatë jemi dhe çfarë planifikime të tjera të kemi. Vetëm për këtë çështje mund të diskutojmë nesër në 2:30. Thjesht për planifikim, për ecurinë e çështjes, nëse nuk e keni problem, mund të bëjmë këtë seancë nesër në 2:30 nesër. Atëherë planifikojeni për 2:30 nesër, thjesht nuk është dorë seancë gjatë, nuk do të mbajmë gjithë mbazitën, por gjithsesi do jetë me vlerë për ne për diskutuar çështjet për ecurinë në ekselente. Asistenti ju lutem sillni dëshmitarin e saj. All right, witness, we can... Gjykatësi, dëshmitar, do vazhdojmë ende me ju, prokurori do të vazhdojmë me pyetjet e tjera që ka për ju. Ju lutem të dëgjojeni me kujdes. Prokurori, faleminderit nderuar gjykatës. Dëshmitar, tani do të bisedojmë lidhur me disa persona të cilët keni përmendur gjatë seancës përgatitore. Do fillojmë me personin me emër Aslan Kleçkën. A i ke takuar këtë person gjatë luftës, dëshmitar? Në rast, po jo në uniformë të ushtrisë lirëndore. Before... Right, that was my next question. Was he... Këtë pyetje, do të bëja pyetje në radhës, do më thënë që kur e keni takuar, a i ka qenë me UÇK-n, apo jo? Kur keni qenë, kur keni takuar ju atë, keni qenë policë ushtarak, apo jo, ju vetë? And in what area was he? Në çfarë zone ka qenë ai në atë kohë? Morën fjallë? Yes, at the time. Po, në kohën kur jeni takuar me të. Në çfarë zone me UÇK-n ka qenë ai në atë kohë? Po më nëi kur e kam takuar, si ushtar ka qenë rrovet. And so, am I correct? A kam kuptuar drejt që ai ka qenë stacionuar në Rahovec, por ti e ke takuar atë në Malishev? Kështu ka qenë, dëshmitar? Describe your... Na përshkruani se si keni takuar Aslan Kleçka në Malishev. Po, Aslan Kleçka ka qenë me një lokal në Malishev, i cili ka të pruar pak me alkohol, dhe ka filluar të bëj probleme, dhe ma të thej, gotët. Ne kem kalu aty pranë lokalit rastisht, dhe si polici ushtarake nuk ka kërkua që të intervenojmë dhe të qetësojmë që mos bën problem. Okay.
Now you already said that he Ju e that pak më përpare që ai në atë kohë nuk kishte vesh uniform. A mund të na përshkruani pak të shmitarë se çfarë kishte veshur Aslan Kleçka? Normale, farmer ka poshtë një këmishë. Did he have tattoos? Po, tatuazha kishte? Po, ishte për befasi për mua në atë kohë, ishin tatuazhët edhe një rreth, një qafore me rruza, me ata dhëmë të lanit që thojmë që i mbarkja. Ishte karakteristik për neve në atë kohë se si këshumë pas ka në stati. And you said that he started to make thot që ai filloi që të shkaktonte probleme dhe filloi që të thyente gjërat. Çfarë ka thyer ai më konkretisht? Gotat, ato gotat që shërbeshin për alkool. How do you know that this Nga e dini që ky personi që me cilin jeni takuar ka qenë Aslan Kleçka? Nga e dini ju këtë gjë? Kur shkuam aty në lokal, e s'pari e kërkum dokument identifiku se ishte një person i pa njoftën për Malishevën. Edhe për mua personalisht. And did he produce that identification? Këtë dokument identifikimi, a ja u paraqiti juve? Time më paraqiti dokumentin. And the ID document. Dokumenti i identifikimit konfirmonte që personi në fjalë ishte Aslan Kleçka. Kështu dëshmitar? So after he pasi ja u tregoi letrën e identifikimit, çfarë ndodhi më pas? Hum ne që mos përdor më alkool, mos të tepraj dhe mos thej, mos vazhdoj të thej, do të bëj probleme aty me prishtësinë publike. What did he say? Po ai si u përgjigj kur i tha këtë? Po me mirë kuptimin e atyne që u shoqëronin, ata bën pagesën dhe vazhdojnë rrugën para vet. So those were the others with personat e tjerë me këto personat e tjerë që ishte Aslan Kleçka, ju thonë që ka qenë shëqurë me disa tjerë. Atë ka thënë një gjithë tjetër, ndërkohë që keni bisedu me të Aslan Kleçka, dëshmitar? Po, aty një kështë prezentu si ushtari, ushtë ishtë lirëmtare të Kosovës. Did he say anything else? Po, në gjithë tjetër. A ka thënë, do më thërë, ka thënë një gjithë tjetër përveç faktit që ishte ushtari u UÇK-s? Është i lirë të thejt, bëjt për arsye se unë e paguj edhe unë e thejt, kështë një shpreje të tjilë ka përdojrë. So you said as the saying... Ju tha që si që ka shprejhja, po, a ka thënë, i ka thënë kështu, këto kanë qënë fjallë që ka përdorë Aslan Kleçka, që si që të të shprejhja? Unë paguj, unë thej, unë paguj, kështu, në kuptimin s'ka rezistuaj me pagu, s'ka refuzu. I now like to turn... Tani dua që të flasim për diçka që keni thënë deklaratën tuaj. Për proces verbal që jepet në provën P1694.4 në faqe 10 dhe 11. Po për një përmbledhje asaj çfarë keni thënë dëshmitar. Ju keni thënë për keni folur për një lloje pylli në komunën e Klinës që ishte vrarë me pretekstin se ishte kolaboracionist. Si quhet ky person dëshmitar? Avdyl Gashi. And
And you said in your SPO interview. Në intervistën që keni dhënë SPO-s, keni thënë që ai është vërë me pretekstin që ishte kolaboracionist. Një person si Avdil Gashi që ishte Roy Pylli. Pse konsideroi si i tillë? Pse konsideroi si kolaboracionist? Për mua s'ka qenë një kolaboracionist, për arsye se kam njoftë personalisht. Po, ndoshta për arsye që ushtrejke funksionin e rajtarit të malit në atë kohë, pylltarit, ku ishte i vetmi dhe të rallët i punësuar pranë autoritetëve të dhënshme të asaj kohë Serbisë. So as I understood it, me sa e kuptoj, në atë kohë në mënyrë të tillë që të bëje një punë të tillë pylltari, ishte e nevojshme që të kishte ndërveprim me autoritetet serbe. A është vërtet kjo? Do you have any information? A keni ndonjë informacion lidhur me kohën pak a shumë kur është vrarë ky person? Jo saktë. Was it sometime in the first half of 1990? Gjatë gjysmës së parë të 98-s, pak a shumë, jeni gjendje të identifikoni? Në 98-s do të jetë ose fillimi 99-s, më vonë kjo kishte qenë. And do you know anything? A dini gjë lidhur me rrethana se si është vrarë ai ose apo kush e ka vrarë atë? S'kam njëri. I now like to turn to a tani do të kalojmë tek një person tjetër. A e njihni një person me emrin Fetan Rudi? Kimi. Was Fetan Rudi in the Fetan Rudi? A ka qenë ky çnuçi kë gjatë luftës? Was he also an elder? A ka qenë ai gjithashtu pjesë e LDK-s nga zona e Malishevës, antar i LDK-s nga zona e Malishevës dëshmitar? Kisha thonë si 90% e ushtarëve të ÇK-s në atë kohë kanë qenë pjesë e LDK-s. Gjatë që lasë përket me mua, se në s'kam qenë asë një herë antar i lidhës demokratike. Po Fetar Udi ka vazhduar aktivitetin e tij një dhe gjatë luftës dhe pas luftëve me Lidhën Demokratike. Do you know if Fetar Udi was ever... A keni dieni në qoftë se Fetar Udi ka është ndaluar ndonjëherë nga UÇK-ja gjatë luftës? Është periudha kur unë s'kam qenë policë ushtarak. Po me rrëfimin e Fetarit si mik, po. Kam ditë. So yes. Po, na thonë atë do ndaj të çfarë thatë në dy pjesë. Ju në intervistën tuaj tha që jeni larguar për në Sloveni në shtator të vitit 1998. Ndalimi i Zotit Rudi është për pasi jeni larguar juve? And you said that you know the story. Ju thatë që e dini historinë si pas asaj që ju ka thënë Fetar Rudi vetë. Ja, ka thënë vetë me gojnë e vetë Fetar Rudi këtë që? When did Mr. Rudi first tell? Kur ja u ka thënë për herë të parë historinë e ndalimit vetë Zoti Fetar Rudi juve? Besoj që ka korriki vitit 99, kër unë ka marrë në Kosovë. Dhe e përsërit këtë gjanë dhe set, kur rrimë me ta. Please recount this. Ju lutem, na e thoni pak, si ja u ka treguar ju Fetar Rudi historinë e ndalimit vetë? Si di sa është e rëndësishme ta sqaroj unë për ta. Po, me gjithat, po, mund të gjithat për taj.
Fetarudi më ka treguar që pas një problemi që ka ndodhë mes disa ushtarëve të QK-s, Fetahin e kanë shoqëru dhe e kanë arrestuar. Dyshimet e tij janë që për shkak të aktivitetit të tij politik, për arsye se ai bën televizion atë kohë, edhe pse ishte ushtar i QK-s, ai u të drejtë Prishtinës. Të merë të pjesë në mbledhje të Lidhjes Demokratike në atë kohë që organizeshin. You said that Mr. Rudi... Thanë që Zoti Rudi është shoqëruar dhe është arrestuar. Ku e ka dërguar Zoti Rudi pasi e kanë arrestuar? Në tem, dhe aty unë bajt për disa ditë. So your village is Bubël. Në fshatin tuaj në Bubël, po ku në Bubël është ndaluaj? Pia aty ku kanë qenë si shtabi ushtrisë lirimtare dhe është mbajtur në njërin nga banjot e shtëpisë. Do you know if Mr. Rudi was... A dini në qoftë se Zoti Rudi kur ka qenë ndaluar bashkë me persona të tjerë, apo ka qenë vetëm? Ndaluar edhe me një kushëre e timin, i cili është akuzuar për një vjedhje atëherë, e cila ka qenë pa bazë akuza dhe mës dy ditë e kanë ndiru. What was the name of that other person? Si quhet ky personi tjetër? Shabanoj. How does Feta Rudi get out of detention? Na trego pak historin tjetër, pjesën tjetër të historisë dëshmitare. Si u largua nga ndalimi Feta Rudi? Alagendra në ruar gjukatës, dëshmitarri tha që ka dëgjuar që është mbajtur i ndaluar Feta Rudi. Do ishte mirë që të pyetë një herë dëshmitarin nga kush e ka dëgjuar. Zoti Holling, neve e thamë se cili ishte baza e kësaj pyetje, gjukatësi mund të vazhdoni më tej. Prokurori, dëshmitar, dëshiron që ta përsëritë një herë pyetjen apo e dëgjuat? Feta Rudi get out of detention. Si arriti që të lirohej nga i vendi ku ndaloi Feti Ruda? Si është pjesa tjetër e historisë dëshmitare? Pas fetohet e kanë çu dikon si thataj në gjyq ushtarak dhe atje i kanë thonë je i lirë, është liruar. There's one other person that dua të pyes edhe një person tjetër që quhet Ramiz Hoxha, të cilin ju e diskutoni në intervistën që keni dhënë në ZPS-s për proces verbal, është prova më viz 1694.3. Ju thoni që ky person është akuzuar si kolaboracionist serb dhe që është vrarë edhe pse ai nuk ka qenë kolaboracionist. Dua t'ju kërkoj që të tregoni historinë së pari, pse është akuzuar Ramiz Hoxha që ka qenë kolaboracionist dëshmitar. Prokuror, edhe atëherë dhe sot më kanë bënë këtu pyetje, të cilat unë nuk kam qenë atë kohë këto, po mund të jeshtë dhe për arsye të lidhjeve të mija të afër me familjare me familjen Ramiz Hoxhës. Thank you. Please explain. Faleminderit. Ju lutem na shpjegoni më tej. Pas një kërkese të fshatarëve të fshatit Bellanic, që të dalin dhe të mledhin atë korrat e vjeshra, në atë kohë misrin dhe pasulin,
Po, nuk ishin të lirë të vendasin të kryinin këtë aktivitet, për arsye se policia dhe ushtria serbe ishin shumë afër fshatit dhe ne nga ishin orat e më të mjella. Ata marrin vendim që të shkojnë të bisedojnë dhe të njoftojnë ushtrinë serbe që na të kryjmë punt e vjeshtës në orat e tyre. Pas që kanë gjohë këto bisedime dhe kanë fillu të dalin të imledhin të lashtat në të korrat e vjeshtës, është marrë Ramiz Hoxha. Okay, just to pause there for a moment. Atër bëjmë një pauzë për një qast. Po flisni për të folurin me serbët, dhe me thëmë përsa i takon të korave të vjeshtës. A mund nga thoni se qëfar roli ka pasur Ramiz Hoxha sa i takon të rediskutimeve të shmitarë? Për këthësja aty në përfaqësuesve të fshatit, për arsye se Ramiz Hoxha ka jetuar në Sloveni dhe ka njoft edhe gjuhën serbe. How do you know that Ramiz... Nga e dini që Ramiz Hoxha ka pasur rol, dhe që ka qenë përkthyesi sa i takon këtyre bashkëbisedimeve? Në orë të fshatit, po konkretisht vllavi Ramizit dhe djali i tij. Now you say that they'd gone to the fields to do... Ju thatë që ata kishin shkuar në fushë për të bërë punën. A do thotë kjo që ishte arritur një lloj marrëveshje me autoritetet serbe në mënyrë të tillë që të mund të ndodhte puna të korrorave? Dhecit ushtarak serb kanë kërkuar që mos jetë të përfshirë pjesa e uniformuar e ushtrisë lirimtare në atë zonë ku kanë qenë banorët. You also said that... Gjithashtu, keni thënë që atë e kanë marrë. A e dini që atë e kanë marrë, do me thënë, si rezultat i asaj që kanë thënë personat e tjerë që kanë qënë pjesë e bisedave për korjet, që farë do të thotë që ka qënë vlaj i Ramiz Hoxhës edhe djali ti, këta të kanë thënë, shtu e ditë dëshmitarë? Just to make sure we're clear on... Atëherë, sa për të sqaruar dhe për qëndë qartë lidhur me këta persona, a mund të jepni emrat e këtyre personave? Vllai, si e ka pas emrin, si e ka emrin? Vllai skumtohet, a djali Fadel, në është një shok i imi. Okay. Në rregull. Sa kohë kishte kaluar prej këtyre negociata ose këtyre bashkëbisedimeve, kur e kanë marrë Ramiz Hoxhën? And these people that in... Këta personat që të ka thënë ty që e kanë marrë të, do me thënë, djali ti Fadili dhe vllai ti, këta dy persona kanë qënë të pranishëm kur e kanë marrë Ramiz Hoxhën dhe shmitarë? Fadili jo, se përse në atë kohë ishte më mund Sloveni, ishte në atë kohë në Sloveni. From what these people told... Nga ju shfarë kanë thënë këta persona, na përshkruan e ju lutëm se si e kanë marrë Ramiz Hoxhën. Thuhet që ata kanë shku në gjaminë e fshatit, ku ka qenë duke u kryer rituali ditor dhe kanë kërkuar Hoxhën e fshatit. Dhe Ramizi del aty dhe ju thot që unë e kam qenë përkthyesi në takim. Dhe çka të keni mund t'ja sqaroj ana.
Personat e maskuar e kanë marrë Ramiz Hoxhën, i kanë thonë duhet të vish me ne. Then what happened? Po më pas, çfarë ndodhi? Flitet që ka kërkuar të shkojë edhe vllai i tij me ta. Po ta i kanë thonë që ti s'munësh të vjen. Now, just to say, where exactly... A mu ta thoni se ku gjendet kjo xhamia? Në çfarë qytezi apo në çfarë fshati gjendet xhamia? Fshati në Ramizit, fshati në Pellanic, mu në mes fshati. So it is said that he thuaj që ai kam fjalën që kam përshtypjen që e kanë fjalën për Ramiz Hoxhën, i kërkoi vllajë që shkonte me të, por ata i thanë që vllai nuk shkonte dot me të. Po pastaj çfarë ndodhi pasaj dëshmitar? Dhe ata u larguan nga xhamia. How did they leave? Si janë larguar me të? Thuhet që e kanë futur në bagazhin e makinës dhe kur ka kërkuar vllavit shkoi me to i kanë thonë s'ka vend për ty. Do you know if this car I didn't know se kjo makina ka qenë UÇK-s, ka qenë vetura UÇK-s apo jo? Ditët që po, se përsa njerës kam qenë të maskuar. Were there any indicators on... A ka pasur në një shenjë në veturë që të regon të gjithë veturë u që kësë dëshmitarë? Unë se di, po thua që po. When you say it was said it kur thuaj që thuhet se po, çfarë thuhet se ka pasur si shenjë dalluese në vetur? Nuk flitet saktë, ka pasur diçka shenja tabela apo shenja dalluese, vetëm thotëm se ka qenë me shenja të UÇK-s. And your honor with that we'd ask Të nderuar gjykatës do ju kërkoj që të kaloni në seancë në shënimin përgatitor 2 paragrafi 34 për të parë nëse ka ndonjë mungesë konsistence këtu. Gjykatësi në rregull mund të vazhdoni. Halleng, dëshmitar, në seancën përgatitor para një javë ju tha që janë hedhur në një makinë që kishte shenjën ose emblemën e UÇK-s. A kishte një emblem të UÇK-s kjo makina apo jo, dëshmitar? Mas atyne që të regojnë po. And this would include Ramiz Hoxha's brother who... Dhe këtu përfshihe dhe vllai Ramiz Hoxha's që ka qenë aty në vendin kur ka ndodhur kjo. Këtu ta ka thënë dhe ai, dëshmitar? Was anyone else thrown? A e kanë vënë ndonjë person tjetër brenda në makinë së bashku me Ramiz Hoxhën, dëshmitar? Te bagazhi e kanë futur bashkë me të ndonjë person tjetër? Tavakoli kërkon dijes që ju ndërpresë, ju lutem na thoni burimin. Halling, të ndërruar gjykatës e kam thënë në mënyrë të vazhdueshme, gjykatës po shton. Dëshmitar, dëshiron që t'ia u them edhe një herë pyetjen? Was anyone else thrown into the trunk? Në bagazh të makinës, a ka pasur ndonjëri tjetër bashkë me Ramiz Hoxhën? Një tjetër njeri në to dhe a ishte gjetur i vdekur bashkë me Ramizin. Who is that other person? Kush ishte?
Del të jetë vinishim jam në nësëm kujtohet, falë. Do you remember the first name of that person? Po emrin, e kujton do? E kom ditë po për momentin nësëm kujtohet. And, Your Honors, with that... Të ndryrë gjykatës, të të kërkonim leje të i rifreskonim kujtesën dëshmitarit për të njëjtin paragraf, është paragrafi 34, është një përgatitor nëmër 2, gjykatë si në regullë. Dëshmitar, javën e kaluar, kur kishim seancë përgatitore, ti the që një 5-6 ditë pasi u arrit marrëveshja për të korat, Ramiz Hoxha dhe Selman Binishin, që ishin në një shitore aty pranë, i morën nga xhamia e Balincës, disa persona që kishin marr maskat. Kujtohet tani emri i atij personi që mos e kishte Selman? Mund ta përsërisni edhe një herë, lutem? Balinc, po është Bellanic, jo Balinc. Edhe po personi me emër është Selman Binish, cilën nuk e kam njoftë. And was that person in a store near... Ky personi ka qenë një shitore aty pranë kur e morën? Now, once the people are... Pasi morën këta persona, Ramiz Hoxhën, Ramiz Hoxhën, më falni, dhe Selman Binishin, çfarë ndodhi? Pas 10 minutave thuhet se janë gjetë të vdekur buz rrugë. Do you know... Me përafërsi, sa larg prej xhamisë u gjetën trupat, nëse e dini? Mund të amendsoj, po 1 kilometër mas tepër mi 2 larg xhamisë. Who found... Kush i gjeti trupat? 10 minuta thuat pasi i kishin marr. Djali i Ramizit dhe një bashkëshortar i tij. From the people who've talked... Këta personat që treguan ti për këtë ngjarje, a thanë ndonjë gjë tjetër se si ishin vrar Ramiz Hoxha dhe Selman Binishi? Thojnë që i kanë gjetur se thojnë qastët të funit, më pak minuta për para e në vra. And you talked about Ramiz Hoxha. Ti ke thënë që Ramiz Hoxha në fakt ka qenë thjesht përkthyes për këto korrat e vjeshtës. Po ai ishte Ramiz Hoxha, kolaboracionisti serbe. Jo, as atëherë as sot. Thank you. Faleminderit. Të ndryrë gjykatës, dëshmitari flet dhe për ndalime e vrasje të tjera në intervistën e 2019-ës, edhe është ballafaquar veçanërisht për të burgosurit meshkuj në Malishev në materialin sipas rregullës 154. Kjo është tashmë pjesë provave gjyqësore, ne nuk kemi pyetje të tjera. Gjykatës, faleminderit, zoti Loz. Zoti Loz, po dhe unë kam disa pyetje për këtë dëshmitar. Po, me sa di unë ka ku ndryshtime nga mbrojtja e Thaçit. Nuk jam e sigurt nëse duhet të trajtohet një herë kundërshtimi përpara se të fillojmë me pyetjet e mia. Gjykatës, mikrofoni ishte i fikur. Panel notes it that trupi gjykues vren se në parashtrimin e protokolluar F02470 dhe F02561 mbrojtësi i viktimave bëri me dije se dëshiron që të bëjë pyetje dëshmitarit sa i takon në ofensivës së UÇK-s kundër Rahovecit në kohën e imendjes së 98-it, 98-s fati të tyre personave, ndodhjeve edhe të vendodhjeve të trupave.
Këto janë çështje me rëndësi të madhe, sidomos për numrin e viktimave pjesëmarrëse në këtë çështje gjyqësore. Dhe trupi gjykues mendon që pra trupi gjykues është i bindur se për kundërshtim me atë që thotë mbrojtja dhe parashtrive të veta, trupi gjykues mendon se pyetjet e mbrojtjes të viktimave janë të rëndësishme për këtë dëshmitar, siç janë evidentuar në parashtrimin F024700251, sepse lidhen drejt për së drejti me interesat e viktimave pjesëmarrëse në procesin gjyqësor. Trupi gjykues vëren mëtej se dosjet A dhe B të aktit akuzës rendisin disa viktima të vrasjes dhe të ndalimit arbitrar në vendet që lidhen me pyetjet e mbrojtjes të viktimave. Krahas kësaj, trupi gjykues vëren se në parashtrimin e vet mbrojtësi viktimave ka thënë që ka të paktën 3 viktima me status të dyfisht për të cilat është me interes që të bëhen pyetjet dhe mbrojtja e di që është shumë e interes dhe nuk ka asnjë cënim për këtë. Trupi gjykues është i mendimit që nuk është nevoja për të nxjerrë në fakt emrat e viktimave të tjera në këtë proces gjyqësor, sepse ne nuk duam që të nxjerrim të tanë detyra identifikuese. Trupi gjykues vëren se të pandehurit kanë të drejtë të bëjnë kundër pyetjet e veta kur të virata dëshmitarit 04278 dhe kam pas kohë të mjaftueshme për të përgatitur për kundër pyetje që do kenë në vijim të pyetjeve të mbrojtjes të viktimave. Trupi gjykues rrëzon kundërshtimin e mbrojtjes dhe pranon kërkesën e mbrojtjes të viktimave për të përpyetje dëshmitarit 04278. Me kaq mbyll urdhën me gojë. Mirë dita dëshmitar, unë quhem Simon Loz, jam avokati i viktimave në këtë çështje gjyqësore. Unë përfaqësoj personat të cilëve u anvrar të afërmit, pasi mbajtur të ndaluar në Mali Shef, në verë në 1998. E kuptuat? If we cast our minds back, të kthehemi pas në kohë, në verën e këti viti në Mali Shef. Ju asë kohë e quani të zonë e lira, po jo? And by that you meant... Kur thoni të zonë e lirë, ju e kështë të fjallën që atje s'kishtë e serbë, dhe se ishte në kontrol në UÇK-së, kështu? Kur të serbë, e sakt. And the second part it was... Dhe ishte në kontrolin e UÇK-s, kështu? And we've heard descriptions of... Kemi dëgjuar për shkrime se si kafenet e restorantet ishën të hapura dhe ushtarët e UÇK-s shkonin në qytes për të relaksuar, për të takuar me shokët e tyre për të pirë një kafe bashkë, kështu? Mund të jetë bashkë. So it was an attraction. Pra, ishte një vend tërheqës për komunitetin shqiptar. Ishte një vend ku të paktën ose pak atë ndjeshte disi të lirë, kështu? Furnizuar me gjësat që na vdoshin. Understood. Kuptoj. But it was not a safe. Por nuk ishte vend i sigurt për serbët apo jo. Serb në atë kohë në Mali Shef. No. There were no Serb. Nuk ka pas banor serb, ashtu është. Por ama ju e dini që atje solën disa serb apo jo. Tim një familje, si unë këm posë bëj me ta që ka s'il dikosh serb në Mali Shef. Well, the family... Familja për të cilën po flisni ju, është familje serb, është apo jo? So... Do me thënë, ju e dini që në Mali Shef ka sjell serb në korrik të 98-s, apo jo?
për atë familje, për arsye se unë jam kontakti i parë me të. Yes. Pra, për serbët nuk ishte vend i sigurt, apo jo? Unë mendoj që ka qenë i sigurt për serbët civil, për forcat serbe jo. What about for Serb? Po meshkujt serb. Do ishte vend i sigurt për një grup meshkujsh serb të vinin Malishev, të uleshin e të pinin një kafe edhe të hynin në muhabet me ushtar të QK-s? A do ishte sigurt ky veprim? Po sigurisht ishin banorët Malisheves ata dhe të mos ishin implikuar në krime, sigurisht se po, do të ishte edhe për ta vënë hapur për si për gjithë ne. Just a few moments. Ju sa po that, pak më përpara, që nuk ka pasur banor, më fal, sa po that që nuk ka pas banor serb në Malishev në atë kohë. Kështu? Jem të fshatit Kiev. Do you think it's fair to say that... A mund të themi që për të gjithë ishte e qartë që të silje serb në Malishev, ky veprim i rrezikon të këta. Kështu? Nuk mendoj ashtu. You don't think so. Ju nuk mendoni ashtu. Edhe vaja jep deklaratat e saj si jem sjell në me to. The Serb family. Familja serbe, për të cilën po flisni ju. Pra këtë familje, ti e ke çuar në një vend ku ti shpresove që nuk do të shkoni në ushtarët, apo jo? E qëve në një vend ku shpresove që nuk do të shkoni në ushtarët, apo jo? Ata sa ma qetë, ma të relaxë. Për arsye se ishin traumatizuar me ato që këshin përjetuar në Rrëves. Yes, and don't misunderstand. Mos më kesh kuptoni, ju lutem. Nuk kam ardhur këtu t'ju akuzoj, s'ju akuzoj për asgjë. Thjesht unë dua që të ndihmoni u pak me atë çka ndodhur asa kohë, më kuptoni? Në sa po e bëna një betim që do ta thon vetëm ato që e di dhe që jam i sigurt. All right. Well, let's look. Mirë. Të shojmë. Diçka që kanë thënë në intervistën në 2019-ën. Mund vendosim në ekran pjesën 3 të intervistës, që është me numër 0596 66 68. I lutem faqen 4 dhe në anglisht dhe në shqip. Starts at line 9 in the English. Anglishtja fillon tek rreshti 9, ndërsa në shqip pak më poshtë tek rreshti 20. 22. Në ekran është një pjesë e intervistës që keni dhënë ju vetë. Unë do t'ju lexoj diçka, një pjesë asaj që keni thënë për këtë familjen. Edhe thira rojën në shtab që ishte poshtë, e i thash, e ki obligim me rujt e dera që të mos hy kërkush pa u këthi unë. Pastaj, keni thënë që keni shkuar në shpi për të ndru, dhe pastaj e vazhdoni, i thash rojët, jas kush nuk do të hy në dhomë.
i thash grave që i vetmi person me cilin do të merreshin isha unë. Did you feel that they were sipas teje ose të paktën ishte përshtypja jote se ato ishin në rrezik dhe për këtë arsye duhet bëje organizimet të duhura në mënyrë që të mos u bëhej asgjë atyre? Kur e di më faktin që në atë kohë ishin kryer shumë masakra, krime serbe ndaj popullatës civile edhe në rrethinën e Malisheves, dhe unë u frigosha që dikur që ka psu familja ti Monte Ahmerat. Kjo ishte arsyeja. Yes. Dhe kjo lidhet me pyetjen që bëra çik më përpara. Dhe ta bëj edhe një herë pyetjen. Domethënë, të çoje serbët në Malishev, a ishte diçka që u rrezikonte jetën? Të panjoftur, ishin nga treva që ne si njefnim. If you forgive me for saying so, that... Nuk është ta mamë përgjigja e pyetjesime kjo. Pyetja ime është e thjeshtë. Do me thënë, të qojë serbë në Malishev, në korrik të 98-ës, a nuk i vendosje në rrezik me këtë gjë? All right. Në rregull. Tani, e dini ju që në fakt, disa meshkuj serb, që i kanë quar në Malishev, më pas i kanë larguar dhe i kanë vrarë. Këtë e dini tani, apo jo? Ju asë një herë më parë. Are you saying that you only learned of it in... Po thoni që keni mësu për të herë të parë në 2019, kur ju ka intervistuar ZPS-ja? Tëm nga ZPS-ja, kom dhe gjohë korë për para. You've never heard it before. You... Se kështë gjohë ndo njërën për para, po ju i keni thëmë prokuroris, se kishtë lexuar artikuj, kishit par lajme që kishin zhvarrosur trupa. Kishin zhvarrosur trupa. Dhe that që nuk trupa të sran nga qelli. As duke par lajmet se kishe të qartë, që ja një qanë, as tiro të më barën pyete. Pra, nuk e kishit qartë ju që këto serb, këta serb ishin bajtur në Malishev, më pas i kishin larguar nga Malisheva dhe i kishin ekzekutuar, likuiduar? Nuar për këtë që kanë qëndruar në Malisheva. A pse unë gjetur të vrarë, po? All right. Kur e mësove për herë të parë, dhe si pas teje, kjo ka ndodhë në 2019-ën, se kjo është viti kur ka e dhënë intervistën për ZPS-n, atëherë i takon të jesh kesh ngelur pa fjalë kur ke mësuar që disa burra që janë mbajtur të ndaluar në qytezën ku keni qenë ju policë ushtarak, më pas ishin vrarë. Por ju të qeni lajmi të mërshëm, apo jo? Ka qenë lajmi të mërshëm, mos një lajmi që se besaj edhe sëtë që ka qëndru dikush më Lishev, edhe mos të jetë folë shumë vite më erët, para 2019-ës, po se besaj atë. Let me make sure I understand what you're saying. Që të jemi të qartë që po kuptohemi. Ti po thua që nuk pajtohesh me faktin, që janë mbajtur disa burra të ndaluar në Malishev, të cilët u zhvarrosën më pas trupat e tyre, dhe
që kanë qenë ushtar të UÇK-s, ju nuk e besoni këtë? Përkthimi se ndalimi i madh mes aton që po thotë dhe aton që po përkthemi. Përsërisni dhe njëherë pyetjen. Atëherë, që të kuptohemi, po thonë ju që nuk pajtojni me faktin, që në Malishevi janë mbajtur të ndaluar burra, të cilëve ju gjetën trupat më pas dhe ju zhvarosën, dhe se këta burra ishin të burgosur serb të UÇK-s. Këtë nuk besoni? A e dëgjuat edhe njërë përkthimin? Thank you. Are you clear about the... A keni të qartë pyetjen? A doni të përgjigjeni? Dhe se kisha ndëgjuar asë një herë që këta burra i mbajt në Malishevë. Për pjesën ku gjindën, ka qenë për mes media dhe atonëve ku më kuptuar që ju në gjithë viktima serbe të vrarë. Nga ka në ardhë, për atë ku më thonë s'kanë pi nga qili, se parafrizaj që ku më thonë 2019. Yes, and I don't... Në rregull. Nuk dua që të flasim shumë për këtë pjesën, se kur ke dëgjuar për herë të parë. Nuk është kjo pjesa më e rëndësishme. Por, do t'ju lexoj diçka nga pjesa 3 e intervistës. Është në faqen 26, rreshti 24. Ju ka bërë pyetje prokuroria. Nëse që të dëgjuar më përpara për këtë gjë, dhe ju keni thënë, asnjëherë deri në momentin që u gjetën viktima në territorin e Klinës. Dhe kështu filluan të flisnin njerëzit pastaj, që këta persona kishin qenë të mbajtur në Malishevë, po më përpara se kisha dëgjuar asnjëherë. Pra, me sa e kuptojmë ne, ju në 2019 keni thënë që po, kishit dëgjuar ju më përpara që ishin bajtur të ndaluar këta persona në Malishevë. A na ndihmoni pak pse kemi një mos përputhje këtu? Që e mbajtur në Malishevë, se kam dëgjuar. Pse ju nxjetur viktima trupa serbe, po. All right, well, it's not what you said in 2000. Por ama se ke thënë këtë në 2019-ën, po mos që më kodën. Kur ta treguan këtë gjë në 2019-ën, ti po thua që nuk e besove ZPS-ën? Pra ti se besove atë që tha ZPS-ja se ishin mbajtur të ndaluar persona në Malishevë që më pasu gjetën të vdekur? Këtë po thoni? Se si kur të kesh ndohet dhe ta kisha ndëgjuar. All right. Well, when you heard about... Kur e dëgjove këtë gjë, prej prokurorisë, pra, në 2019, a pyeti ti ish kolegët për këtë gjë? A u interesove me ish kolegët për këtë gjë? Kemi fjallën ish kolegët në policinë ushtarake. Një prej pyetjeve që më kanë parashtru nga prokurorin 2019, si kum komentu as me shok, as me antarë të ngusht familjes time, sa ashtu më është sugjeruar nga prokuroria. All right, well, it, then it may matter more that...
atëherë, ajo që ka, që keni thënë 2019-ën, është me rëndësi, se ju keni thënë që kishtë dyquar më për para, për burra që shënë bajtë ndaluar në mali shef. Po, si të qofë, në duha që t'jemi të qartë për një gjë. Jakub Hotin, për shembull, e ke pyetur ndonjëherë ti? Nëse ishin mbajtur të ndaluar meshkuj serb në Maleshev, të cilët më pas u vran? Hashi Shala, have you ever asked him? Hashi Shalën, e ke pyetur ndonjëherë? A janë mbajtur meshkuj serb në Maleshev dhe më pas janë vrarë? A gjithë shalën s'kam pas rastin të pyyti për arsye se këma pas dalën me edhe në luft edhe pas luftën politikë. S'kam pas rast. What about Isni Kilaj? Have you ever asked? Po Isni Kilaj, e ke pyetur ndonjëherë lidhur me këtë? He's a friend of yours, isn't he? A keni shok apo jo? Kam deri dikon politika në Kandar. Well, is he enough of a friend of yours that... Po e ke aq shok të paktën, sa ta pyesësh, ora, ke dëgjuar ndonjëherë për ca burra që janë ekzekutuar? Pasi kanë qënë në ndalimin e politikës ushtarake në Malishev? Nuk është në etikën time të marrë informata dhe të pësë për gjana koti që mund së më përkasim. You're going to help us as to why... Po, pse janë pa kuptim të, na thuaj? Janë pa kuptim të se spërkojnë këtë gjë, asë gjë me jetën të amë, punën të amë, dhe për këtë. Did you ever understand? A ke kuptuar vetë ndonjëherë ti, të pak nësi pas teje? Ose më sakt, ti si e ke kuptuar? Pse i solën këta persona në Alishev, FUÇK-ja? E kuptoj insistimin tuaj, por anë thamë se s'kam dëgjuar, si ta kem kuptuar si i solën. Unë ditë flasë për ato që kam pas të bëjanë. I'm going to stay then with something you were involved in. You have... Herë do të flasim për diçka ku keni qenë ju e përfshirë. Keni folur vetëm për një familje me të cilën jeni marrë ju. A e kuptove ndonjëherë ti? Pse e sollën këtë familje në Malishev? Cili që qëllimi? I kanë ndëpërtuar dhe si në sjellë ata në Malishev. E kam thënë edhe intervistën time që edhe roja e shtabit që ishte në Malishev, nuk i kanë njohë personat cëllët i salën. Për arsye, sa ato ditë kishte luftime në Ravet dhe gjithë banorët të Ravetit lëvizin nga Raveci. Well, it's not the case that nobody knows, with respect. Me gjithë respekti, nuk është rasti që askush tjetër nuk e dinte, sepse ju i keni thënë ZPS-s që ata janë dërguar atje nga UÇK-ja. Ka që ke ditur dëshmitar, apo jo? Kanë sjellë kur kom bashkë bisedu me të. Thët, njerës të uniformuar të që kësë në kanë sjellë. Right. At... exactly. Po, eksaktësisht kështu. Pra, nuk është se ka qënë se s'kush nuk e ka ditur. Ka pasur sa njerëz në UÇK që e kanë ditur arsyen sepse këta civil janë dërguar në Malishev dhe pse ishin ndarë nga burrat që më pas janë marrë dhe janë vrarë. Ndikush e dinte, sa i dinin sepse i kishin marrë, apo jo?
And I'm not asking you. Un nuk po ju pyes në qofse e dini ty apo jo, por po ju pyes që mbështetur në atë çfarë na that përpara pak çastësh, që that që askush nuk e dinte, un po ju pyes nëse pajtoheni me mua që dikush e dinte. Kjo është e kuptueshme, është e qartë nga fakti që sipas e keni thënë dhe vet, UÇK-ja i kishte çuar atë atje. Për fjalët që kam thënë atë. Se ato me thanë që i QK-ja në ka sjellë këto. And in the many years that have... Gjithë të vite kanë kaluar që për atë herë, gjatë kësaj periudhe, ju nuk keni përpjekur asnjëherë që të dini më tepër sepse UÇK-ja i ka marrë atë person atje. Po, s'pari s'ka përku thash me profesionin dhe punën time. Si kur ti qa një hetus, një gjyqtarë, sigurisht do t'interesohen. Po unë jam një bëjkë dhe mirë me problemet e minja ditore. Is the answer to the... Pra, përgjigja për pyetjen është jo, që asë një herë nuk e përpjekur që të marrë zhvesh çfarë ka ndodhur? Faleminderit. Thank you, Ms. Tavakoli. Gjykatës së Smith, faleminderit zonja Tavakovi, fjala për ju. Good afternoon. Zotë Tavakoli, mirë dita, zotri. Unë quhem Nina Tavakoli dhe jam avokate e Hashim Thaçit. Do t'ju bëj disa pyetje në emër të tij. Së pari, dua t'ju pyes lidhur me rritjen e UÇK-s në 1998. Kur keni folur me ZPS në vitin 2019 dhe për proces verbal referenca është P01 694.7, faqet 4 deri në 5, ju jeni pajtuar me të që UÇK-ja u rrit në mënyrë domethënëse pas sulmit të serve në kompleksin e Jasharve në vitin 1998. A ju kujtojtë e keni thënë prokuroris këtë dëshmitar? You said last week. Për par një javë, i thatë prokurorit, kjo jepet në shënjim përgatitor nëmër 1, paragrafi 38, që ai sulm ka krijuar panik në për Kosovë, në fshatrat për rreth në Kosovë. A, është e sakt kjo dëshmitar? Tjera në familje tjera. And Who did Kush mendonin ata që do ishte sulmuese? Kush do i sulmonte ata? Do ishin vendosur gjithandej Kosovës. So there was a concern that the Serbs. Pra, ekzistonte shqetësime që forcat serbe do sulmonin civilët shqiptar. Kështu? And you told the SPO... I keni thënë ZPS-s, për proces verbal të keni thënë në shënimin përgatitor paragrafi 38, që për shkak të tip paniku, ata janë organizuar, janë vetë organizuar, kështu për thënë me fjallë tuaja. Dhe pastaj ju vazhdoni dhe i shpjegoni ZPS-s se si janë vetë organizuar.
dhe për referencë për procesin verbal e keni thënë në P016 4.7 në faqen 4. Keni thënë si më poshtë këtu citoj. Çdo fshat ka ruajtur hyrjet e veta, në veçanti fshatrat që kanë pasur serb që jetonin aty pranë dhe njerëzit filluan që të paraqiteshin një herë duke përdorur armë gjau së pari. A ju kujtohet ta keni thënë këtë dëshmitar? Their own personal weapons. Që në armët e veta personale këto, për cilat e keni fjallin ju? And I would I be right that Kosovo... A do kisha të drejtun po thoja që Kosova ka qenë shumë me... ka qenë shumë gogja e përhapur përdorimi i armëve në kuptimin që në Kosovë shumë veta kishin armë. A është e drejt kjo dëshmitar? Okay. Po, vazhdojmë. Si në mas prej vitit 90, kur u shpërbon institucionet tona dhe u prejashtun nga puna punëtorë tonë, që të moni në ditë friguar dhe këna pas maltretime nga ona e pushtetit atëhershëm serbë në Kosovë. Dhe për këtë arsye, për mbrojt familjen, kena interesu rrugëve ilegale të siguroj marë për vetë mbrojtje familje, jo më të. Dhe mi të zitha, në periudën e vitën 90, regjimi serb filloi të armatuos të gjithë antartë serb të moshës madhore, që nënkupton 18 vjeçarë, kanë qenë të armatosër. Dhe gjithë rast, u frigojshëm që do të kemë, mund të kemë një sëllëm nga forcat serbe, të përfshin një dhe civilet serb që ishin të armatosër. So you... Pra, juve, keni siguru armë për arsyeve të mbrojtje, kështu dëshmitar? Then in terms of... Sa i takon këti loj organizimi që ka ndodhur, po ashtu i keni thënë ZPS-s dhe për proces verbal referenca këtu është P016 4.7 në faqet 4 deri në 5. Në fjalët tuaja ju keni thënë kështu. Nuk është se ishte organizim i përgjithshëm, por çdo fshat kujdesej për fshatin e vet. Unë kam qenë një ndër personat e parë që i ka organizuar gjërat për fshatin tim. Për mes kësa që farë keni thënë, dëshmitar, a keni dashur të thoni që çdo fshat është organizuar për të mbrojtur fshatin për katës, do më thënë dhe organizimi ishte nga fshati vetë, nuk është se ka qenë organizim nga lartë poshtë, po ka qenë nga baza e fshatit vetë. A kam kuptuar saktë? Të të dhe kjo ndodhin kujdestari që do mbas natëm prej vitit 92. Atëherë këna fillu të kujdestarojmë fshatë natën. And you also told... Gjithashtu i keni thënë prokurorisë për pare njave dhe referenca këtu është shënimi përgatitor paragrafi 38, që në zonën tuaj, ata filluan të organizoheshin dhe të bënin rojë gjatë natës. Thad, gjithashtu që strukturat e para u organizuar nga LDK-ja. A mund të shpjegoni pak dëshmitar, që keni dashur të thoni me këtë? Ja, parti me aktivitetin e saj, e cila ishte shtrinë gjitha fshatrat e Kosovës, ishte lidhe demokratike. Dhe një ndër këto mbledhje të lidhes demokratike në qendër, u morë vendim që me pas kujdes për arsye të armatosërs edhe të civilve serbë. Që dhe kjo ishte arsyeja që në vetë kemë kujdestaru në përfshatra. Thank you. Now... Faleminderit. Tani, dua të flasim lidhur me rolin tuaj brenda UÇK-s. Ju jeni kyçur në UÇK në prill të 1998-s, apo jo dëshmitar?
And initially, fillimisht ju keni ndihmuar mjekët që të shkonin nga një vend tek tjetri duke i vozitur ata sepse ju kishit një veturë vet. Kështu dëshmitar? Would I be right to a do kisha të drejtë të thoja që ju i keni ndihmuar mjekët që shkonin nga një vend tjetri në mënyrë që të mund kuronin shqiptarët e plagosur? A është kështu? Now you told the SPA. I keni thënë ZPS-s dhe për këtë referenca është P01694.1/9 që nuk i keni raportuar askujt sepse nuk kishit kujt i raportonit. A është saktë kjo? And also gjithashtu keni thënë që ju nuk kishit hierarkinë atë kohë apo jo? Në atë kohë, prokurori jute në masjeron në që të më thënë në atë kohë, Tavakoli në prill të 98-ës. Ok. Po. Derisoj shumë të vetë organizuar. Atëherë nuk ishëm edhe përgjëtësi për t'i raportuar dikoj më lartë. Po ishëm ata cilët kishëm bashkëpunu njëni me tjetrin dhe vendosëm ne si individ. Kjo është e saktë. So this was a village by village. Pra, ky ishte një organizim fshat për fshat, do të thonë ishte një organizim i brendshëm i fshatrave. Kështu apo jo? Ka pas komunikim as me fshatra të tjera, po vetëm fshat për fshat. Sidomos ne që ishëm zonë malore. Is that because there was no communication? Po, sepse nuk është se ka pas pajisim komunikimi, kështu? Përfundu luftën edhe s'kemi pas pajisje komunikimi. Le ma atëherë. So you were all just volunteers trying to. Ju ishit të gjithë vullnetarë që po mundoheshit që të ndihmonit me sa mundeshit, apo jo dëshmitar? Now in June, në qershor të vitit 1998 ju bëni pjesë e policisë ushtarake në zonën tuaj. A është saktë kjo? And there were three of you. Dhe ishit tre veta, Tahir Ulluri, Jakub Hoti dhe ti vetë, apo jo? Yes. I keni thënë ZPS-s dhe referenca për këtë është P01694.1/15 që midis jush jeni pajtuar që Hoti do ishte drejtuese. Keni thënë që ju nuk është, do të thonë askush nuk e ka mbruar të në atë pozicion, por ju u pajtuat me njëri tjetrin që atë ta kishit si drejtues, kështu? Okay. Po. Të ne e mbi zëtra, në dhe në traditën tonë, në dhe në familje, i moshurit i ketë për parësit. Mi gjitha, Jakub Hoti ishte maj vjetër se ne, dhe ishte maj pregaditën për arsye që ke shkry u shkollën ma heret, punën të bashkëve prapë, dhe na e dhamë besimin vetë. Të thëmë drejten, i shkërku nga onë si jurist që t'je monovhec i policisë ushtarake, por për aspektin që kam pas dhe së dhe kam për Jakub Hotin, jemi dhe akordu që ajë të jetë si odhë hetë si juni. Edhe të në këshilloj, edhe të në uzaj. Now, you told the SPO all. E keni thënë se pësës po ashtu, dhe për të referenca është prova P01694.2. Keni thënë që nuk e dini se kujt i ka raportuar Jakub Hotin, që ose i ka raportuar ndo njërit. A është e sa këtë shmitar? Ska qenë regull të raportaj, se këtu raportaj në bëmë vetëm rret në neve treve për aprilë.
Now, at that time, në atë kohë, ju nuk keni marrë pjesë në takime të nivelit të lartë që kanë ndodhur, për shembull, nuk keni marrë pjesë vetë në takimin me njësitin Lumi dhe njësitin Çeliku, se nuk ishte në nivelin tuaj që të merrit pjesë në këto takime. A është sa ke dëshmitar? And I understand that now. E kuptoj që tani ju jeni një biznesmen i suksesshëm, megjithatë 25 vite më përpara, sikurse e keni përshkruar veten tuaj në atë kohë kur keni qenë pjesëtar i UÇK-s. Ju, sipas asaj që keni thënë vetë me gojën tuaj, keni qenë thjesht një ushtar i thjesht, apo jo, dëshmitar? Ashtu ka qenë. Now, after that meeting, pas të takime, për të cilin ju tregoi video në prokuroria, pas takimet, ku keni qenë pranishëm, nuk e di se ju kujtohet kjo fragment që ju dërgoi prokuroria, ju kujtohet dëshmitar? Ka vërë i fresku kërë e kumë po dhe ishë një ndër befasit e minja që vetëmi dokument i luftës ishtë aja që për arsujës e në luftë më kanë dhije këtë gjitha. Pytohet. And in, there was a transcript. Kishte një transkript në anglisht lidhur me përmbajtjen e atij takimi, do të thonë çfarë është në atë takim. Do t'ju lexoj një pjesë të asaj çfarë është biseduar në takim. Për proces verbal është P0800838. Në faqen 2 të këtij dokumenti. Tek pjesa që flet për Fatmir Limajin dhe ai thotë përmes vendimit të shtabit lokal, departamenti për marrëdhëniet civile administrative të burgosur politik, aktivist të njohur, patriot që vin nga një familje, pra një personi tillë caktohet në këtë departament. Një personi tillë, pra ky pushrim, a përkon me dikën si Gani Krasniqi, dëshmitar, si mendoni? Fjala është për Gani Krasniqi. And you heard... E keni dëgjuar teksa unë po e lexoja apo jo që në fakt Gani Krasniqi ishte e mbruar përmes vendimit të shtabit lokal për të drejtuar departamentin ose drejtorin për çështje civile administrative dhe publike. A është saktë dëshmitar? Si që kom thonë, eksistojshin raporte jo të mira në mes ushtarëve të njësitit Lumi dhe njësitit Çeliku, dhe asë një herë si shfull për një nivel më të lartë, po vetëm kja ishte një bashkëpunim mes dy njësitave të saj kohë. I understand, but my point is... E kuptoj. Me gjitha të, unë duaj që të flasim për rolin e ti. Në intervjisën që keni dhënë ZPS-s, keni thënë që pajtoheni me prokurorin se Gani Krasniqi ishte bërë përfaqësues politik për Malishevën. Dhe, si pas mendimit tim, ai ishte caktuar si administrator dhe ky perceptim ishte i gabuar. A e shikoni tani pas e lexova unë këtë seksion të pjesë dëshmitar? Po, ishte caktuar si autoritet civil, tham, për problemet që u shfaqin në të kërën ishe. Thank you. Faleminderit. Në intervistën që i keni dhënë ZPS-s, prokurori ju pyet në qoftë se Gani Krasniqi është emruar nga shtabi përgjithshëm. Referenca për proces verbal është P0694,
pikë 4 deri në 5. Jo, faqet janë 4 deri në 5. Dhe kur ju është bërë kjo pyetje, ju keni dhënë këtë përgjigje. Këto lloj pyetjesh kanë të bëjnë më tepër me personat që kanë qenë në një hierarki më të lartë. Unë vetë kam qenë një ushtar i thjeshtë dhe nuk e di këtë gjë. A ju kujtohet ta keni thënë këtë dëshmitar? Po, kam thënë që se di, s'ka qenë punë ime ajo. And what? So, would I be right? A do kisha të drejtun që ju kam kuptuar në mënyrë të tillë që ju thjesht po tregoshit i sinqert që mund ta ndihmoni prokurorinë dhe trupin gjykues për çështjet të cilat kishin të bënin me ju, me rolin tuaj si ushtari i thjeshtë. A është saktë kjo dëshmitar? And really those questions. Dhe në fakt këto janë pyetjet të cilat i duhen bërë personave që kanë funksionuar në një nivel më të lartë se sa ju, apo jo? Është saktë kjo? Agree with me. A pajtoni me mua që arsyeja për këtë është se mbase, në qofë se jemi në një përgjigje, mund t'i thoni gjërat mbase gabim, sepse ju nuk i keni parë me sytuaj, nuk keni qënë përgjigjes vetë për gjërat tjela. Kështu? Po mund të spjegoj kuna kom logorit hierarki në fjallën time. No, I prefer just to... Jo, vetëm t'i është përgjigje një pyetjeve të mija. Thjesht përgjigjeni në pyetjeve që po ju bëj, ju luta. Pra, ju jeni pozicionuar më mirë që të jepni përgjigje gjërave për cilat keni vetë ju njohuri, apo jo? Është sa kjo? In fact, I Në fakt, besoj se keni thënë ZPS-s kur ju ka intervistuar, ta referenca për këtë është PS01694.6, faqen 3, që nuk e keni kuptuar në atë kohë që ju si pjesëtar i UÇK-s nuk e dini fare që kishte një shtat përgjithshëm që e udhiqte UÇK-n. A e kujtoni që ta keni thënë këtë dëshmitar? Një shtat të tillë atë. Thank you. Now, faleminderit. I larguar nga Kosova, jeni larguar dhe nga UÇK-ja me 27 orë të vitit 1998, dhe keni ikur në drejtim të Slovenisë. Kështu, dëshmitar? And you told... Kur jeni këthyar në Kosovë? Në Korrik të 1999-ës? E mbani mandatën? Kujtoj dhe Korrik. Thanks. Faleminderit. I keni thënë ZPS-s përpara një javë, dhe referenca këtu është shënim përgatitor 1, paragrafi 27, që ju nuk kishit asnjë informacion lidhur me atë se çfarë po bënte UÇK-ja ose çfarë ka bërë UÇK-ja, pasi jeni larguar për Slovenin shtator të 98-s, dhe se nuk kishte asnjë organizatë në Sloveni që e mbështeste këtë organizatën ndindja thret, dhe në për këtë arsye, do më thëmë, nuk ishet informacion, nuk e dinë se çfarë kishte ndodhur. A është sa këtë dëshmitar? And so would you agree with me? A pajtoni me mua, dëshmitar, se çdo gjë që keni thënë prokurorisë, pra zyrës prokurorisë, lidhur me UÇK-n dhe ngjarjeve në Kosovë, pasi jeni larguar ju nga Kosova në shtator të 98-s, janë gjëra të cilat i keni mësuar nga persona të tjerë. Now, one of the areas... Një prej fushave që ju ka pyetur prokurori në intervistën për para një javë dhe që ju pyeti po ashtu sot, kishte të bënte me identifikimin dhe keqtrajtimin, përfshirë të dhe vrasjen e të ashtu quajturve kolaboracionist. Now, whatever happened to... Çfarë do lloj gjë që mundi këtë ndodhur këtyre personave për cilët ju pyeteni, domethënë Jakub Kastratit, Cendesku, Ramiz Hoxhës, Salim Beninit, Fetarudit, i ka ndodhur, pra gjithë këtyre personave mund të ketë ndodhur gjëra në kohën kur ju nuk keni qenë më pjesë e UÇK-s. A është saktë kjo?
of them, dhe disa prej tyre, nëse jo gjithë, të gjitha këto gjëra kanë ndodhur ndërkohë që nuk keni qenë fare brenda vendit, brenda Kosovës. A është saktë? And you heard, ju keni dëgjuar lidhur me të gjitha këto ngjarje nga persona të tjerë. Ju vetë personalisht nuk e dini në qoftë se çfarë kanë thënë këta persona të tjerë është e vërtetë apo jo. Ru që ato janë gjona që i kom dëgjuar nga të tjerë. Thank you. Faleminderit. Për shembull, sa për ilustrim, fetar Rudi, e keni të trupi gjykues, ju ka thënë juve personalisht që atë e kanë marrë sepse i ishte përkrahës i LDK-s dhe i Rugovës. A keni dëgjuar po ashtu që ai është marrë sepse ka qenë i përfshirë në një debat, një telash që kishte të bënte me ndihmë humanitare? Këtë e keni dëgjuar në shpitar? Versionin e fetarit, që më ka thonë, e po edhe kjo flitet, se thash edhe këto, që ka qenë një mos marrëveshje rreth asaj ngjarje shpërndarje të ndihmës. You told the version. Keni treguar versionin e fetahut. Ju vetë personalisht nuk e dini në që se versionin që të ka thënë fetahu është i vërtet i apo jo. Now, you told the prosecutor. E i keni thënë prokurorisë dhe për të referenca është. Atëherë, parë se sa të vazhdojmë me pyetjen. Kjo është e vërtet për gjithë personat që keni dëgjuar, apo jo? Ju nuk keni nga e dini në qëse këto persona janë të sakta tërsisht, apo jo, dëshmitar? A vetëm këmë të regu burimin e informacionit. Këtë rast të tohi. Now, you told the SPO in the I këtë thënë prokurorisë dhe referenca për këtë është P01694.8, pjesa 4, që ju e dini që ka pasur njërë që kam bërë gabime në UÇK, por unë besoj që rukur se ka pasur në një skenar të tjilë. Thjesht ka pasur persona që kanë qënë të papërgjeshëm, që kanë të kaluar kompetencat e tyre, dhe që janë sjell keq në raport me civilët. Çfarë keni dashur të thoni kur thoni që ka pasur persona që i kanë tejkaluar kompetencat ose autoritetin e tyre dëshmitar? Mund të na shpjegoni? Ligjimit ka ndëshkimi me ligj për arsye se s'ka funksionuar pushteti ligjor në atë kohë. And would you agree with me? A pajtojni me mua që këta persona nuk kanë vepruar nën emrin e UÇK-s kur kanë bërë gjëra të tilla. They were people that were abusing. Këta kanë qenë persona të cilët kanë keq përdorur uniformat e UÇK-s, apo jo? Vullnetar dhe si kemë dhe logori jaskoj për veprime tona. And would you agree with me? A pajtojni me mua se këta persona mund të kenë larë hesapet personale për problemi që mund të kenë pasur në të ardhmen. Prokurori kundërshtoi, kërkon spekulime,
gjykatës e pranoj. Tavakoli, do ju referoj atëherë tek intervista. Intervista është SPOE, ose është prova që është pranuar tani më po 016 në 4.1, faqen 14. Rresha 13 deri në 14. Prokurori ju ka pyetur, kur keni qenë me policinë shtarake, juve ju kanë thënë në ZPS që jeni këshilluar që të mos bëjnë, i keni këshilluar të tjerë që të mos bëjnë gabime. Dhe pyetja që bën prokuroria është kjo, çfarë lloj gabimesh, për çfarë lloj gabimesh e keni fjalën, për çfarë keni këshilluar? Dhe përgjigja juaj është kjo, në atë kohë kishte shumë probleme me njerëzit, sa i takon jo vetëm gjetjes së një armë, po gjithashtu edhe marjes së larjes së hesapeve personale për arsye të ndryshme. Më pas vazhdon pyetja, pra kjo ka qenë një prej shqetësimeve tuaja që të edukonit ushtarët lidhur me përdorimin e armëve dhe lidhur me mosmarrjen e moslarjen e hesapeve personale. A ju kujtohet që ta keni thënë këtë më herët në përgjigje pyetjes së prokurorisë dëshmitar? Po, më kujtohet, edhe roli jonë ka qenë i tillë këshillues në atë kohë. So, pra, njerëzit që merrin hak ose lanin problemet e tyre personale, ka qenë një shqetësim për juve, apo jo, dëshmitar? Sakt, për arsye se na si popull në atë kohë kena pas shumë nga të rresa dhe kena dyshu që dikush mund të akmerët për larja sapash. Mr. Abekali, sympathy. Can I repeat? That's his myth. Kash, e kishtë të fibër mikrofonin. Tavakoli, a mund të përsërisë dhe një pyetje? Në gjukasi Smith, po. Pyetje. A është e mundur që në qofë se të ashtë quajt rëgjurat të qia ju ndodhnen atyre që quëshin kolaboracionist? A është e mundur që mund këtë ndodhur për arsye personale? Holin kundështoj, kërkon spekulim. Gjykatësi pranohet. Tani mund të largohen e dëshmitar që sonë keni nëjë pyetje, do për pushimin e drejkës tani për 1 hore 30 minuta. Keni nëjë pyetje së nëjë që? Për ndryshe mund të largohen. Ndëruar, go ahead. Po mund të abësh pyetjen? Bës, kam dëshiren që një prej koha të ndohet edhe të thëmë fjallën time edhe për këtë proces, e në vend që në ti të thëmë fjallën time për trajtimin tim këto. Kam një ankes, e këto në kësha kërku një prej kohës të mandani që të paraqes shqetësimin tim për zhvillimet këto. Thank you. We'll finish the Gjykatë. Faleminderit. Do përfundojmë me pyetjet së pari, pastaj do ju caktojmë një kohë. You may leave the courtroom now. Mund të dilni nga salla tani. We are adjourned until 2:30. Gjykatë do bëjmë pushim deri në orën 2:30. Sekretaria të gjithë më këmbë.